Partia Republikane ka qelur edhe zyrtarisht fushatën e saj elektorale në bashkinë e Durrësit përmes një takimi në Pallatin e Sportit. Kandidatja e Partisë Demokratike dhe Opozitës Grida Duma në fjalën e saj u shpreh sigurt në fitore, pasi platforma e saj dhe opozitës kishte krijuar tashmë frymën për domosdoshmërinë e ndryshimit dhe kthimit të shpresës për një jetë më të mirë. Kemi sot një bashki të Durrësit që ka 30% më shumë densitet popullsia, por ajo që është e sigurt nuk janë shifrat fizike. Ajo që është e sigurt është që kemi sot qytetarët dhe banorët e bashkisë Durrësit që janë jetë fishuar në shpresa. Janë jetë fishuar në shpresa sepse ne ndjejmë për ditë që ata po besojnë tek ne. Po i rikthehet shpresa qytetit, po i rikthehet besimi që e nesërmja do tjetë më e mirë. Kemi projekte të mbra për qytetin, kemi projekte të mbra për bashkinë e Durrësit, kemi projekte që do t'i bëjnë të gjithë bashkëpunëtorët tanë, sepse ju jeni bashkëpunëtorët tanë, jo vetëm mbështetësit, do t'i bëjnë bashkëpunëtorët të ndjehen veç se krenarë, që me 21 qershorë ne do të marrim bashkinë e Durrësit dhe do t'i japim qytetarëve dhe banorëve të Durrësit jetën që meritojnë. Në ditët në vazhdim do kemi mundësi të shikojmë projektet që do të sjellin mirëqenie. Sot edhe gjithë ditën ka një patriotizëm të madh dhe një politikë të madhe të moralshme. Ato që pasuron dhe bën me më shumë mirëqenie çdo shqiptar. Ne do t'i kthejmë dinjitetin me ekonominë e çdo familje durrësake. Takimin e qeljes së fushatës së Republikanëve përshëndeti edhe lideri i Partisë Demokratike dhe Opozitës Lulzim Basha, i cili theksoi se oferta e Partisë Demokratike do ta kthejë vendin në rrugën e zhvillimit dhe progresit, duke qenë një platformë e cila në qendër të vëmendjes ka pikërisht njerëzit e këtij vendi. Ku e ka mendjen e Tirana dhe Ilir Meta, nëse jo tek hartat e njerëzve, nëse jo tek papunësia? Premtuan taksat ulura për 97% shqiptarëve. Cili prej nesh, cili prej u shpaguan sot më pak, kush fiton më shumë, kush jeton më mirë? Vetëm një grusht njerëzish, as socialist, as demokrat, as republikan, as të djathtë, as të vajtë. Vetëm një bank që e ka kapur përfyti Shqipërinë. Vetëm oligarkia jeton më mirë. Vetëm për ta, Shqipëria është drejtimin e durë. Drejtimi durë të duket vendi. Kur javë për javë brendë si turist, kur javë shkon muzeun e Mercedesit, e javën tjetër muzeun e Ferrarit, pa pyetur se aty 100, 200 apo 500 metra më tej ka një kamp refugjatësh ku për turpin tënd, për faqin e zezë kësaj qeverie për erë parë 25 vite, nuk ka më vetëm sirian, por ka dhe shqiptar që ky kryeministër dhe ky kryetar i kuvendit i kanë quar refugjatë. Ne votën tonë të ndalim të keqen, të japim mesazhin, mësimin dhe ndërshkimin e merituar qeverisë mashtrimeve, qeverisë që i theu premtimet dhe e la popullin e vet në ditën me zezë. Por me votën tonë, le përqafojmë platformën tonë, platformën e Grida Dumës për Durrësin, platformën e uljes taksave, platformën e dëgjimit zërit tuaj, e komunikimit me ju e jo shpërfilljes nda jush, e njerëzillëkut me ju dhe jo arrogancës nda jush, e punës për ju dhe me ju dhe jo për bandat e për oligarkin, e Durrësit për durrësakët dhe jo Durrësit për oligarkin. Vota juaj për Grida Dumën është vot për dignitetin tuaj, është vot për një qytet, për një bashki që punon ditë e natë, për ju, ju dhe vetëm ju. Por vëllezër dhe motra, vota e 21 qershorit për opozitën është dhe vot për platformën tonë kombëtare, për ulin e taksave dhe rivendosin e taksës sheshtë, por taksës sheshtë më të urët në Ballkan,
Ky është zotimi i Ulzim Bashës, kjo është platforma e opozitës. Për faljen e kamat vonesave të energjisë elektrike dhe të ujit pishëm dhe uljen me 25% të çmimit të energjisë, për reduktimin e çmimit naftës, për mes reduktimit të taksës qarkullimit, për nxjerrjen nga frigoriferit rrogave dhe pensioneve, për rrogat larta, pensionet larta, punë dhe dignitet për gjithë shqiptarët.